Në 18 pozicion udhëhecen në byron për furnizime publike, 15 janë maqedonas, një pozicion i takon një përfaqësuesi të komunitetit shqiptar dhe një tati turk, ndërkohë që një pozicion mbetet i zbrazët. Kështu thot organogrami i këtij institucioni që ndodhet në UEFA qen zyrtare që flet për mos respektim të parimit të përfaqësimit të drejtë dhe adekuat në këtë institucion shtetror. Drejtori Borça Agjiev arsyetohet se promovimet dhe pozicionet drejtuese ndahen mbi baza të kualifikimeve dhe përvojës profesionale. Në këtë institucion, promovimet dhe pozicionet udhëhecëse nuk ndahen mbi baza të përkatësisë etnike, por sipas kualifikimeve dhe përvojës profesionale. Përveç kësaj dhe sistemi elektronik për furnizime publike paraqitet vetëm në gjuhën maqedonase, ndërkohë që vetëm disa të dhëna si përfaqësore figurojnë edhe në gjuhën shqipe. Në këtë byro rreth një muaj më parë me kërkesa e qytetarëve është kryer kontroll i jashtëzakonshëm nga inspektorati për përdorimin e gjuhës, edhe janë shqiptuar vërejtje. Para një muaj me kemi pas një ankes nga qytetarët sa i përket biros për furnizime publike, ku inspektorët në afat prej 10 ditve me njëherë dulën në kontrol, bëm bikire inspektuese të institucionit dhe kishin pregatitur proces verbalin dhe biroja për furnizime publike ka edhe akvendim të miratuar me vërejtje. Deri më tani që periudhën 4 mujore janë bërë gjithsej 36 inspektime nga të cilat 25 janë të rregullta dhe 19 janë të jashtëzakonshme që llogaritet me iniciativë nga qytetarët. Këtu mund të ceki se institucionet që bëhet bikëqyrje inspektuese nga inspektorati për përdorimin e gjuhëve, shembull më tepër veçfaqjet, aktet nëndijore, vendimet, formularet, dhe më thanë këto institucione, shembull 23 prej tyre që ka me akt vendime të miratuara me vërejtje, ku janë hasur këto problematika, dhe më thanë në veçfaqjet e tyre nuk kanë, janë ndijuar por nuk plotësohen me dokumentacionin, në ndiju aktet nëndijore që i sjellë organet, vendimet që patjetër duhet të jenë në digju. Inspektorët japin afat kohor për përmirësimin e lëshimit, mos respektimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve dhe institucioni është i obliguar të informojë për masat e ndërmarra për përmirësimin e vërejtjeve nga inspektorati.